Vendosja e maskës në rrugë është kthyer në një detyrim për çdo person në vendin ton që në datën 10 muaj tetor. Me kameran tonë realizuam një vëzhgim për të kuptuar se deri në cilën maskë zbatohet ky vendim në qytetin e Durrësit. Në rrugë nuk është e vështirë të shikosh persona që nuk e kanë të vendosur barierën mbrojtëse, ndërsa shumica e qytetarëve janë të paisur me maskë, por jo në mënyrën e duhur. Jashtë mikrofonit ata tregojnë se mbajnë në këtë mënyrë pa mbuluar as hundën dhe as gojën për të shpëtuar gjobës, prej 3000 lekësh të rinj që kalon si detyrim te fatura energjisë elektrike dhe nëse është përsëritse shkon deri në vlerën 5000 lekë. Nga ana tjetër, vetë specialistët e fushës janë të ndarë. Një pjesë mendon se mbajtja e maskës në ambiente të hapura është e panevojshme, ndërsa pjesa tjetër e sheh si domosdoshmëri mbajtjen e barrierës mbrojtëse në natyrë. Në këto kushte, mbetet i diskutueshëm përdorimi i saj në ambiente të hapura, ndërsa e vërteta e thon nga qytetarët është një: frika e ndëshkimit me gjobë i detyrojnë të mbajnë maskën, më shumë si një aksesor sesa për të mbrojtur nga virusi.